Mirëmëngjesë gjithve, sot nderojmë heronjet tonë, heronjet e Ilirisë sonë, Zahir Pajazitin, Hakif Zeynullahun dhe Edmond Hoxhën, në 27 vjetorin e rënjes së tyre në altarin e Ilirisë. Ata ishin nismëtarë të Ilirisë, ata ishin frymëzues të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dhe në përmjet guximit të tyre, trimërisë të tyre dhe sakrificës të tyre, inspiruan me mira dhe me vajzat të UÇK-së që të luftojnë për lirinë e Kosovës dhe ndërtuan themelet e forta për shtetin e pavarur dhe sovran të Republikës që e gëzojmë sot. Në përmjet luftës të tyre ndaj okupatorit sërb, Zahiri, Hakifi dhe Edmondi dëshmuan se çmimi i lirisë është shumë i lartë, por është çmim të cilin populli i Kosovës në përmjet sakrificës së vetë e pagoj duke e ditur që liria dhe pavarësia dhe shteti që e trashëguam në përmjet trimrisë dhe guximit të tyre është shtet i cili do të rojë për gjithmonë, është shtet i cili do të vazhdoj të përparoj dhe është shtet që udhërrëfyes të vetëm e ka pikrisht trimrin dhe sakrificën e heronjve të cilët dhanë më të shtrejtën e tyre, dhanë jetën e tyre për vendin tonë në mënyrë që brezat që janë sot me ne dhe brezat që do të vinë pas ne të jetojnë të lirë nga okupimi dhe të jetojnë të lirë nga regjimi gjenocidal i cili në atë kohë vrau edhe më të pafajshmit edhe fëmijët në djep. Kështu që sot nderojmë këtë sakrificë pa të cilën asnjëri prej nesh nuk do të mund të gëzonte të arriturën më të madhe të kombit tonë që është shteti i Kosovës. Zonja Presidente, Presidente. Lidhur me takimin e djeshëm me emisarin Miroslav Lajçak, thëtë që ja këni paraqisë shqetësimet sa i përket disa nenëve të asociacionit, cila ka qenë përgjigje ati ka shikë tyre, edhe duam të dim nëse keni bisedu për çështjen e dinarit. Quinti po kërkon me ushty vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës, e në anën tjetër, ka edhe mos përputhja, do të thotë, është shkelje kushtetutës nëse vazhdohet dinari të qarkullojnë në Kosovë. Sa i përket çështjes draftit të statutit të asociacionit, si që dini nga fillimi, kur ai draft është prezentuar në Republikën e Kosovës, po në të njëjtën ditë i kam prezentuar disa prej shqetësimeve të mia për të gjitha shtetet të cilat kanë qenë të involvuara në hartimin e këtij drafti. Njëkohësisht, pastaj këto komente dhe këto shqetësime i kam diskutuar më detajisht në takimet të mëvonshme me zyrtarë të lartë të Quintit dhe këto i kemi diskutuar edhe dje në takimin me zotin Lajçak, ai ka mirëpritur ato dhe ka shprehur besimin se shumica dërmuese prej tyre së paku do të mund të akomodohen, megjithatë unë mendoj që institucioni i cili përfundimisht do të mund të vendos për përputhshmërinë me kushtetutën e Kosovës dhe do të mund të jap drejtim se si mund të zbatohen në praktik pa u shkelur kushtetuta e Kosovës këto dispozita është vetëm gjykata kushtetuese e shtetit tonë dhe jam e bindur që kurdo që ky draft pas formalizimit të marrëveshjeve, pas procedurave të formalizimit marrëveshjeve, kurdo që ky draft shkon në gjykatën kushtetuese, në atë moment secili prej nesh si institucione do të kemi mundësinë që të tregojmë argumentet tona pse mendojmë që dispozitat të caktuara mund të krijojnë probleme dhe sfida të mëdha në praktikë gjatë zbatimit dhe jam e bindur që gjykata duke marrë për bazë tekstin e kushtetutës, por njëkohësisht edhe vendimin e vitit 2015 që paraqet një udhërrëfyes sa i përket asociacionit, do t'i jap drejtim kësaj çështje dhe do të eliminoj edhe këto probleme në praktikë, pra gjithnjë duke u bazuar në atë që e ka thënë vetë gjykata në vitin 2015. Tani, si që dini, për detajet teknike se si e në çfarë mënyre do të vendoset ky që quhet plani sekuencimit, jam e bindur që këto do të determinohen në takimet e ardhshme në dialogën ndërmjet krye negociatorve, por si që dini nuk kam vetur edhe shumë kohë. A kanë bërë një efat dje Lajçak? Zoti Lajçak ka edhe pak muaj ko mandat, sepse si që i deni janë edhe zgjedhjet në Bashkimin Evropian, pas zgjedhjeve, pas ta janë emrimet e ri të komisionerve, përfshirë edhe të përfaqësuesve të lartë, unë nuk mund të paragjykoj se kush do t'jenë ata, por si regull mandati ti është edhe disa muaj, deri diku në verë. Prezidenta, ashtu që është e kryer?
mund të përgjigjen ata. A është çështje kryer, të lutem pak këtë ekonomizojmë. Kërkoj falje sepse nuk arrita të përgjigjem. Dje me zotin Llajçak nuk kemi arritur ta diskutojmë këtë sepse ka pasur edhe shumë tema të tjera që lidhen me dialogun. Tani sa i përket kësaj çështje, ju keni plotësisht të drejtë që në 19 i kushtetutës kërkon që Kosova në qarkullim dhe në përdorim ta ketë vetëm një valutë. Është për keqardhje që kjo nuk është zbatuar deri tani ashtu siç e kërkon kushtetuta. Banka Qendrore e Kosovës ka kryer punën e vet në përputhje me parimin e pavarësisë siç edhe kërkohet nga ky institucion. Kurse sa i përket zbatimit në praktik të këtyre parimeve, janë duke u diskutuar një sër opcionesh të cilat në njërën anë do të respektoni nenin 19 të kushtetutës, por në anën tjetër do të lë një kohë për informimin e qytetarve dhe bartjen e tyre, themi në llogaritë të reja e të tjera, në mënyrë që të mund të zbatohet pa asnjë problem dhe me përkrahjen e plot të shteteve aleate, sepse si që dini, për secilën çështje që ka të bëjë me veriun e Kosovës, me shtritjen e sovranitetit dhe me sigurinë e shtetit ton, ne sa herë kemi aleatët tanë në krah, atë realizohen edhe këto sfida, te kalohen këto sfida dhe realizohet mbrojtja e kushtetutës sonë në tërsi. Një shembull i tillë është azëm çështja e targave. Natyrisht që aleatët ton patën kërkuar që të shtyhet për një kohë në mënyrë që kur të fillon zbatimi në praktik, të respektohet dhe siç po e shihni sot, gati se të gjithë qytetarët që jetojnë në veri kanë transferuar targat e tyre në targat e Republikës së Kosovës. Ky është një problem të toja i ngjashëm. Sepse edhe çështja e targave ka qenë çështje që ka të bëjë me mbrojtjen e sovranitetit dhe kushtetutshmërisë, por nganjëherë nga aspekti teknik deri në momentin e realizimit mund të marrë më shumë se sa një muaj ose dy. Pra këto çështje besoj për këto çështje besoj se si do të realizohen në praktik sa i përket përputhshmërisë në këto pjesë ku është sfiduese, do të ketë një dakordim këto dy ditë dhe do të kemi edhe deklarata publike. Unë jam për atë që zbatimi të jetë i plot e jo vetëm në letër. Dhe të gjithë e dim që për të pasur zbatim të plot, na duhet edhe përkrahja e aleatëve tanë në mënyrë që të kemi qëndrueshmëri. Pra, mund të bëhen edhe njëra edhe tjetra. Jam e bindur që njëra nuk e përjashton tjetrën dhe shembulli i targave është një shembull që e ka dëshmuar këtë. Po aledoni në shtyrje. Mund të ruhet edhe kushtetuta, edhe aleatët tanë, por edhe zbatimi i suksesshëm në praktik. Presidente, po aledoni në shtyrje. Nuk po aledoni. Në mënyrë që krijohet një mundësi për komunitetet që ata të adaptohen me sistemin e ri. Unë po aludoj në një diskutim i cili ende është duke vazhduar dhe i cili jam e bindur dhe të gjej një zgjidhje praktike në mënyrë që kushtetuta jonë të zbatohet edhe në praktik në çdo cep të Republikës e jo vetëm të kemi dokumente zbatimi të cilave pastaj sfidohet. Pra, si që përmenda, kushtetuta është mbi të gjitha, por aleatët tonë nuk janë kundër kushtetutës sonë. Kushdo që sugjeron një gjë të tillë, nuk e njeh historinë e Republikës së Kosovës. Historia e Kosovës si shtet i pavarur dhe sovran është arritur me sakrificën e heronjve tonë, të cilët sot po i nderojmë dhe i nderojmë çdo ditë, por njëkohësisht edhe me mbështetjen e aleatëve, të cilët po punojnë bashkë me ne që Kosova të jetë e suksesshme në shtrirjen e sovranitetit në veri, po njëkohësisht që kushtetuta të realizohet dhe të zbatohet edhe në praktik, si që thash, e jo vetëm në letër. Se letër është të shkruhen letra, por më rëndësi është që ato të zbatohen në praktik. Zonja Vislinda, me ndani që këtë bëdo të këtë zgjedhje? Tani, ju e dini që zgjedhjet si pas afateve të rregullta duhet të mbahen në fillim të vitit 2025. Në qoftë se partitë politike kanë dakordim për të mbajtur ato më herët, janë disa opcione të cilat i lejon kushtetuta e Kosovës. Një prej tyre është që kuvendit shpërndahet më herët, por për një gjë të tillë duhen 2/3 e votave. Rrjedhimisht duhet një lloj pajtimi ose dakordimi ndërmjet shumicës dërmuese të partive politike që janë në kuvendin e Kosovës për një datë më të hershme. Në qoftë se arrin këtë dakordim, atër në momentin që ata dakordohen dhe e shpërndajnë kuvendin, si presidente, unë e shpalli datën e re të zgjedhjeve brenda 30-25 ditëve. Tani nuk ndërhyj në proceset të tila, me gjitha të në që ose ka kërkesa nga partit politike, dhe këtu po flasë edhe nga majoranca edhe nga opozita, që të
ti mbledhi të gjithë në mënyrë që të diskutohet një datë më e re, natyrisht që këtë e bëj, mirë po nuk është asnjëherë punë e presidentës që të imponoj datë më të hershme se sa ajo që është e paraparë me kushtetut në proceset të rregullta. Pra, mënyrat janë, janë mocionet e mosbesimit, janë dorëheqjet e qeverive dhe janë shpërndarjet e kuvendit si tri metoda që mund të dërgojnë deri të zgjedhjet më të reja. Por asnjëra prej këtyre nuk iniciohen, as nuk bëhen të mundura nga presidentja e vendit, por nga partitë të cilat janë qoftë në qeveri, qoftë në opozitë. Në qoftë se nuk ndodhin asnjëra nga këto të trija, siç e përmenda, data e rregullt e zgjedhjeve është fillimi i vitit të ardhshëm.